Mbledhjet e strukturave të Partisë Demokratike pas vendimit politik të opozitës për heqjen dorë nga mandatet e deputetit Lulzim Basha i vjoj të hënën me një takim me aleatët parlamentar. Në përfundim të takimit, kreu Partisë Republikane dhe ai i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar zbardhën temën e diskutimit. Patim një takim të partive të koalicionit opozitar, ajo që është rëndësishme është koordinojmë veprimin bashkëpunim me qytetarët për protestën që do të zhvillohet çdo tende para parlamentit. Kërkesat mbeten pa ato. Largimi i Zotit Rama, një qeveri tranzitore që të marrë për sipër 2-3 punë të rëndësishme që në këtë në të pastrojë ambientin politik nga krimi, një zgjedhje të reja dhe të lira pasaj, po që në Zot le të fitojnë prapë. Një konsideratë edhe për deklaratët e ndërkombëtarëve. Ndërkombëtarët kanë marrë pozicionin e vetë tradicional, klasik, që përpara demokracisë këtu vetë stabiliteti, ne i mirë kuptojmë, por gjykojmë që nga pozicioni i sotëm i demokratëve, ajo që ishe para 3 muajve, ka një avancim shumë të madhë, kam filluar të kuptojnë edhe ato që sa tjetë Zoti Rama do ketë gjithnjë më pak stabilitete, gjithnjë më shumë drogë e krim të organizuar. Kështu që jemi në rrugën për t'i bindur edhe ndërkombëtarët për këtë. Opozita ka njoftuar mbajtjen e protestave çdo të njëjtë deri në datën 16 mars, kur këto protesta pritet të kulmojnë me një tubim kombëtar. Njëkohësisht, Basha njoftoi edhe ngritjen e shtabeve të përbashkëta politike dhe organizative në nivel qendror dhe lokal, përmes të cilave Partia Demokratike dhe aleatët do të mundësojnë zbatimin e kalendarit të këtij sezoni protestash opozitare. Jemi populli i Shqipërisë.